Në mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shqipëria i ka dhënë në 72 orë kohë 2 diplomatëve iranianë në Tiranë për t'u larguar si të padëshiruar. Ata ishin të lidhur me generalin famkeq Sulejman dhe pjesë e operacioneve që do rrafshonin ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Bagdad, ndërsa qëndronin në Shqipëri të maskuar si diplomatë. Por harta e shënjestrave të forcave Quds të generalit iranian Kasem Sulejmanit ishte shumë e gjerë. Shtetet e Bashkuara lajmërojnë se pjesë e shënjestrës për sulme ishte dhe Gjermania, Turqia, Bosnia-Hercegovina, Bullgaria dhe Kenia. Në kohën kur në kampin Al-Hol ndodhej Alvin e gjithë vëmendja e opinionit publik ishte atje, por në kampin famkeq ku ndodhen familjarët e ish luftëtarëve të ISIS ka ende shumë fëmijë shqiptar, ata bëjnë thirrje për ndihmë sepse jeta në kamp është e padurueshme. Rreth 48 persona ndërtues, inxhinier, kolaudues, por edhe punonjës të administratës, si dhe disa ish kryetarë të komunave u arrestuan dhe po kërkojnë si pjesë e një hetimi pas verifikimeve të pasojave të tërmetit të 26 nëntorit në Tiranë. Shkelja kryesore e tyre është falsifikimi i dokumentave dhe dhënia e lejeve në kundërshtim me ligjin. Në Kosovë është përkujtuar sot masakra e Reçakut. Ajo ngjarje e rëndë 15 janarit të vitit 1999, ku masakruan 45 shqiptarë, ishte pika e fortë e kthesës së historisë Kosovës. Ndërkohë, një nga të mbijetuarit thotë se drejtësia nuk është vënë në vend edhe pas 21 vitesh. Dorëheqja e kryeministrit Dmitri Medvedev në Rusi shikohet si strategji për planet e Vladimir Putin pas vitit 2024, kur edhe i mbaron mandati si president. Ndryshimet kushtetuese të propozuara pritet forcojnë pozitën e kryeministrit dhe Putin mendohet të rikthehet në krye të qeverisë për të vazhduar sundimin e tij në vend. Shqipëria i ka dhënë në 72 orë kohë 2 diplomatëve iranian në Tiranë, të cilët ishin të lidhur me generalin famkeq Sulejman dhe pjesë e operacioneve që do rrafshonin ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Bagdad. Një nga diplomatët ishte këshilltari i ambasadës, por në të vërtetë antari i Gardës Revolucionare të Iranit, në lidhje direkte me generalin Sulejman. Ndërsa diplomati i dytë është atasheu kulturor i Iranit në Shqipëri, në të vërtetë pjesëtar i shërbimit sekret iranian dhe shumë aktiv në mbështetjen e disa fondacioneve që veprojnë në Shqipëri, një prej të cilëve fondacioni Shirazi. Ministria e Punëve të Jashtme sqaron se ata u shpallën persona të padëshirueshëm për shkak të zhvillimit të veprimtarisë në mos përputhje me statusin e tyre. Top Channel mëson nga burime të besueshme se 2 diplomatë të tjerë iranian janë urdhëruar të largohen nga Shqipëria brenda 72 orësh, për shkak se përbëjnë rrezik serioz për vendin tonë. Top Channel ka mësuar dhe emrat e tyre. Ata janë Mohamed Pejmanemati, këshilltari i tretë i ambasadës së Iranit në Tiranë, si dhe Sejed Ahmad Hoseini, atashe kulturor i Iranit në Shqipëri. Ky fundet shumë aktiv në fondacionin Shiraz, që vepron edhe në Shqipëri dhe që ka një mbështetje speciale nga ana e Iranit. Burime të rezervuara i than Top Channel se këta persona ishin në lidhje të drejtë për drejtë me ish shefin suprem të trupave Quds, generalin Sulejmani, i vrarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mësohet se shërbimet sekrete dhe shërbimi inteligjencë shqiptar, edhe me ndihmën e vendeve aleate, ka siguruar të dhëna për njohurit e tyre edhe mbi planin sekret për rrafshimin e ambasadës amerikane në Bagdad, në një sulm të organizuar nga Sulejmani, që me sa duket konfirmon vërtetësinë e shqetësimit që çoi në vrasjen e tij. Sejed Ahmed Hoseini Alast, atashe kulturor por në fakt antar i Gardës Revolucionare të Republikës Islamike, organizatë shpallur terroriste nga Departamenti i Shtetit, pjesë aktive e planeve dhe nxitjes për të organizuar akte terroriste e destabilizuese ndaj prezencës së forcave të koalicionit në lindjen e mesme. Statusi diplomatik në Shqipëri i ka shërbyer për të mbuluar aktivitetin e tij që cënon sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Mohamed Pejmanemati, këshilltari i ambasadës iraniane në Tiranë,
Por në fakt, antari i njësisë operacionale të inteligjencës së Iranit, Mojs, përgjegjës për disa akte terroriste në vendet e Bashkimit Evropian. Në dhjetor të vitit 2018, Shqipëria shpalli si persona të padëshiruar ambasadorin Golam Hosein Mohammadnia dhe Mostafa Rudaki, ndërkohë që më herët ishin ndaluar 2 shtetas iranian, të cilët dyshoheshin se do të kryenin në Shqipëri një sulm gjatë një feste të bektashinjve. Koka e terrorit iranian, generali Sulejmani, ndërkohë u ekzekutua me një sulm me dron nga ana e amerikanëve. Zyrtarët amerikanë thanë se këto sulme kishin ndërmarrë për të parandaluar sulme ndaj përfaqësive diplomatike. Tëbimi i 2 diplomatëve të tjerë iranian nga Shqipëria, si pjesë e rrjetit që do të sulmonte ambasadën amerikane në Bagdad, është konfirmuar. Shqipëria u bë pjesë e kërcënimeve iraniane nga Ajatollahu, për shkak se strehon për arsye humanitare një grup prej 3200 antarësh të Mekut, opozitës iraniane në Mërgim. Por harta e shënjestrave të forcave Quds të generalit iranian Qasem Sulejmanit ishte shumë e gjerë. Shtetet e Bashkuara lajmërojnë se pjesë e shënjestrës për sulme ishte edhe Gjermania, Turqia, Bosnjë-Hercegovina, Bullgaria dhe Kenia. Ambasada iraniane në Sarajevo hodhi poshtë akuzat se generali Qasem Sulejmani kishte planifikuar një sulm terrorist në Bosnjë-Hercegovinë. Tirani quan të pabazat të tilla pretendime ndaj atij që regjimi i Ajatollave e përshkruan si heroin e luftës kundër terrorizmit dhe një simbol të fitores ndaj Shtetit Islamik. Një rezolutë e dorëzuar në Senatin Amerikan nga republikani Ted Cruz pretendon se general Sulejmani kishte komplotuar për sulme në Bosnjë, Gjermani, Bullgari, Kenia, Bahrein, Turqi dhe vende të tjera, duke synuar të vriteshin amerikan dhe personel i ushtrisë së Shteteve të Bashkuara. Ambasada iraniane në Sarajevo quajti të pavërteta këto pretendime që i referohen sipas saj burimeve tendencioze dhe të rreme të huaja. Në rezolutë sa kaq thuhet se Sulejmani mbikëqyri sulme terroriste në Irak, Afganistan dhe Gjetk, të cilat mendohet të kenë vrarë me qindra amerikan. Ajo e cilson atë si liderin terrorist të njësisë elit Quds të rojeve revolucionare dhe si një kërcënim global për Shtetet e Bashkuara dhe bashkësinë ndërkombëtare. Në një intervistë dhënë gazetarit kroat me origjinë libiane, Hasan Hajdar Diab, në vitin 2017, Sulejmani thoshte se kishte luftuar në anën e bosnjakëve musliman në luftën e Bosnjë-Hercegovinës në vitet 93-94. Kudo ku muslimanët kanë nevojë për ndihmë, unë jam atje, i pa thënë ai Hajdar Diabit. Sulejmani u vra në një sulm ajror amerikan pranë aeroportit të Bagdadit në 3 janar, lëvizje kjo që i përshkallëzoi armiqësitë mes Teheranit dhe Washingtonit. Në kohën kur në kampin Al-Hol ndodhej Alvin, e gjithë vëmendja e opinionit publik ishte atje. Por në kampin Famkeq, ku ndodhen familjarët e ish luftëtarëve të ISIS, ka ende shumë fëmijë shqiptar. Ata bëjnë thirrje për ndihmë sepse jeta në kamp është e padurueshme. Në kamar malli, Vëmendja ndaj shqiptarëve që ndodhen në zonat e luftës Siri-Irak është zbehur. Teksa historia e voglushit Alvin mori tjetër rrjedh falëndërhyrjes së emisionit investigativ lejene, por edhe të shtetit shqiptar, nuk po ndodhe njëjta gjë për më shumë se 50 fëmijët e tjerë shqiptar, të cilët gjenden në mëshirë të fatit në kampin Al-Hol në Siri. Elona Shuli, vajza 17 vjeçare nga Pogradeci, që u largua drejt Siris 6 vite më parë me familjen dhe ku vetëm 14 vjeç në shtetin sirian u bë mama me Suhedin, e vetme atje që pas vdekjes së prindërve krenarit dhe Adelinës në luftë krajisis, Elona kujdeset për djalin e saj 3 vjeçar, si dhe për 2 motrat, Ermën e Yusrën e vëllain e vogël Ibrahimin. Lala. Te. Dua. Në vazhdim të audiove të tjera që Top Channel ka publikuar, 17 vjeçaria vijon të kërkoj para për të mbjetuar në kampin e Ferrit. Me zërin e dridhur, Elona dëshiron nga gjyshërit e saj që ta shpëtojnë. O baba, këta është puna keq për lek. Më duhen disa lek. Se leke që më qajnë nëna më leva 2 shek batanie dhe më harxhun leke tani, po më duhen disa lek, si të mundës më shpet më qani. Edhe këtu e gjendja keq. Një kam thënas me më qu lek që më ardhë në Shqipëri. Tani, nëse se keni mundësi, Allah bëftaj kur thënë se di. Po nëse keni mundësi më qani që më ardhë Shqipëri, se këtu nuk e të gjithë. Nuk e të gjithë, me këtu është rrezik i madh, shumë keq është. E një pa mundë, pa pastaj lek të keni vetëm çama. Se jam shumë keq për lek një herë. Mirë pafshim, ju dua shumë. Ky është Top Channel.
Një ditë pasi gjykata e Krujës vendosi të liroj të dënuarin me burgim të përjetshëm Dokle, reagon prokuroria e cila thot se ka paraqitur kërkesë për përjashtimin e gjyqtares së çështjes. Pasi është njohur me fashikullin e gjykimit, ka rezultuar se njëjti trup gjykues ka gjykuar kërkesa të tjera penale, si ndryshimi i llojit të sigurisë së burgut, njohje para burgimi i amnistisë e tjerë, dhe krijoi bindjen e plotë se ky trup gjykues ka paragjykuar çështjen. Fakte e këto që tregonin se kjo gjyqtare nuk krijonte besimin e dur për të vazhduar të shqyrtonte këtë çështje, thuhet në njoftimin e prokurorisë së Krujës, e cila kërkon ndryshimin e vendimit dhe rrezimin e kërkesës së dënuarit Dokle për lirimin me kusht, si të pabazuar në ligj dhe në prova. Rreth 48 persona, ndërtues, inxhinier, kolaudues, por edhe punonjës të administratës dhe disa ish kryetarë të komunave u arrestuan dhe po kërkohen si pjesë e një hetimi pas verifikimeve të pasojave të tërmetit të 26 nëntorit në Tiranë. Shkelja kryesore e tyre është falsifikimi i dokumentave dhe dhënia e lejeve në kundërshtim me ligjin. Top Channel ka zbardhur ekskluzivisht se cilat janë pallatet e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit, për të cilët prokuroria lëshoi 48 urdhra arreste, e po ashtu u vënë pranë nga 32 persona, mes të cilëve zyrtar dhe funksionar të disa njësive administrative. Bëhet fjalë për pallatet e Gora SHPK, e cila ka për pronare shtetase Vjolca Hoxholli. Ajo është arrestuar disa herë më parë për mashtrime, për shkak se kishte shitur disa herë të njëjtin apartament. Përveç mashtrimit të klientëve, tani në CV-n e kompanisë së saj ka shtuar edhe cilësinë e rrezikshme. Të tjera pallate me dëmtime janë ato të hapësira X Rekord në Yzberisht, si dhe Agi Besalili në liçenin e That dhe Akis Tërmilli në kombinat. Këto janë pallate për të cilat nga hetimet konstatohen ndryshime destinacioni apo ndërhyrje në strukturë. Lidhur me hetimet e nisura për këtë çështje, drejtuesja e prokurorisë së Tiranës, Elizabeta Imeraj, tha se zyrtarët e arrestuar janë gjetur në shkelje. Gjetja e situatave në shkelje ka çuar në arrestimin e personave ditën e djeshme, dhe që kualifikohen si vepër penale sipas njerit 248 të Kodit Penal, pra për shpërdorim detyre. Është bërë mundur që të zbulohen dhe element ku janë pasqyruar të dhëna fiktive të ndryshme nga ato të konstatuara në realitet. Funksionarët e ish komunave kanë miratuar leje ndërtimi në kundërshtim me ligjin dhe në mungesë të teksuar dokumentacioni teknik dhe ligjor. Nuk kemi pasur asnjë rezistencë apo kundërshtim nga asnjëri nga personat të cilët janë shoqëruar në drejtorinë e policisë Tiranës. Që të gjithë qytetarët që vendin në veten që ju janë dëmtuar banesat, të cilat janë të pabanueshme, i ftojmë që të vinë në prokurori përpara oficerëve tanë ku t'japin dhe kallëzimet në lidhje me objektet e dëmtuara, të cilat janë bërë të pabanueshme. Po ashtu është mësuar se ditën e njëjtë do të dorëzohet në gjykat kërkesa për të përcaktuar masat e sigurisë për të arrestuarit. Mbitarët ndojnë veprat penale të falsifikimit të dokumentave, shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimeve të palishme. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha sot se nuk e kishte amnistuar Damian Gjiknurin. Ai ka shpjeguar marrëveshjen e arritur me socialistët për reformën zgjedhore. Basha tha se i qëndron fort kërkesës për zgjedhje të reja të parakohshme. Lulzim Basha rrëfeu për herë të parë përpjekjet e ndërkombëtarëve për arritjen e marrëveshjes me Partinë Socialiste dhe arsyen pse u mbajtë fsheht. Prej fillimit të dhjetorit, faktori ndërkombëtar ka ushtruar presion ndaj mazhorancës për të pranuar 3 kushtet e parashtruara nga opozita. Nëse takimi do të zhvillohet dje apo jo, këtë nuk mund ta thonim deri në orët e fundit për shkak të tentativave për ta zvarritur. Marrëveshja me socialistët u përkthye nga shumë skeptik si pakti i dytë me Edi Ramën, por Lulzim Basha këmbgul për të kundërtën, duke hedhur poshtë aludimet. Sot jam këtu për të garantuar se procesi që do të nisim ka një dhe vetëm një qëllim: të kthej mundësinë që çdo shqiptar përmes votës të tij dhe të saj të vendosë që sot e tutje qeverinë që do, parlamentin që do, kryebashkiakët që do. Krahas paktit, kërkesa për largimin e Edi Ramës dhe qeveria tranzitore mbeten, por a parashikon marrëveshja dakordsinë për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në pranverë apo bjesht? Jo, nuk është, sepse po të ishte ta kishim raportuar si tillë. Agjenda e opozitës dhe besoj e shumicës qytetarëve është ja fund kësaj situate një orë më parë me zgjedhjet parakohshme parlamentare dhe zgjedhje vendore që mbahen në një ditë. Ish zyrtarët demokrat, të cilët e kritikuan ashpër, Lulzim Basha i shpërfilli, ndërsa ata të cilët e akuzuan për Damian Gjiknurin, kryedemokrati nuk u akurseu përgjigjen.
Nuk janë kritik të mi, janë miqtë e Edi Ramës, përfitues të Edi Ramës. Ndaj nuk meritojnë asnjë përgjigje. Nuk ka për të pasur amnisti as për Damian Gjiknurin, as për Imer Lalën, as për Vangjur Dakon, as për Avdylajt, për askënd që është përfshirë në shitblerjen e votave. Lulzim Basha u pyet edhe për dorëheqje të mundshme në rast se plani i tij për të sjellë opozitën në pushtet dështon. Sot Shqipëria është në krizë dhe detyra ime është bëj gjithçka në emër të opozitës bashkuar, në emër të Partisë Demokratike për t'i dhënë fund kësaj krize. Kjo është agenda ime sot. Ëndrat dhe makthet e të tjerëve nuk janë sot fare as në radarin, as prekupimet e mia dhe të bashkëpunëtorëve të mi. Kryetari i Partisë Demokratike u shpreh i hapur për të pranuar propozime për ndryshimin e sistemit. Kërkesë kjo jo vetëm e opozitës parlamentare, por edhe 5.000 qytetarëve. Por si u zhvilluan negociatat mes palëve deri në arritjen e marrëveshjes, cili ishte roli ndërkombëtarëve dhe çfarë zgjidhje do të japin socialistët dhe demokratët, flasin Damian Gjiknuri dhe Oerd Bylykbashi. Oerd Bylykbashi dhe Damian Gjiknuri, dy negociatorët të cilët bashkë me ndërkombëtarët punuan në heshtje për marrëveshjen e reformës zgjedhore, flasin për rolin e të huajve në uljen e palëve. Ndërkombëtarët kanë facilituar dialogun, por marrëveshja dhe zgjidhja ka ardhur produkt i mirëfillt i negociatave. Na ofruan, themi, ndërmjetësimin e tyre për të arritur çfarë? Në atë që ne kërkonim, duke marrë parasysh që nëpërmjet kësaj reforme zgjedhore mund të jetë fillimi i zgjidhjes së një krizës politike. Socialistët zotohen të pranojnë propozimet e palës kundërshtare dhe garantojnë se zgjedhjet e ardhshme të jenë të lira dhe të ndershme, por demokratët nuk e fshehin skepticizmin e tyre. Qeveria është e gatshme të pranojë çdo lloj propozimi të opozitës, i cili është në përputhje me rekomandimet e OSBE-ut. Qoftë është një propozim më i mirë se sa joni, pse jo? Edi Rama vetëm garanti zgjedhje të lira ndershme nuk mund të jetë. Dhe reforma zgjedhore do të përpiqet të vendosë rregulla të tjera shtrënguese. Dokumenti përvijon vetëm rrugën përmes së cilës duhet të ecë reforma. Problematikat të cilat kërkojnë zgjidhje të menjëhershme janë të ndryshme në këndvështrimin e palëve. Për mua një nga gjërat më të rëndësishme do të ishte, më shpresoj, që të arrijmë të ajo që kemi thënë, kemi vite që se kemi bërë dot, që do të jetë departizimi, depolitizimi i gjithë administratës zgjedhore. Kjo do të ishte një arritje shumë e madhe. Çështja më e mprehtë është shitblerja e votës. Dhe është një çështje e cila nuk zgjidhet me një paragraf, nuk zgjidhet me një nen, nuk zgjidhet me instrument, kërkon një ndërhyrje disa planche në kod zgjedhor, në kod penal. Sigurisht problemi tjetër shumë i madh dhe i nxehtë është presioni që ushtron qeveria mbi administratën. Më pas ka edhe probleme tjera siç janë listat e zgjedhësve, manipulimi për shkak të mungesës së sistemit të adresave, problemi i policisë, pra nuk ka një çështje të vetme të nxehtë. Të dy negociatorët besojnë se 15 marsi është kohë e mjaftueshme për të përmbyllur reformën zgjedhore. Ndërsa Damian Gjiknuri siguron se edhe opozita parlamentare do e mbështes me vot kodin e ri elektoral, pasi shtegu për kushtin e tyre për ndryshimin e sistemit është lënë hapur. E ndërsa PSPD dhe LSI kanë rënë dakord që të ulen së bashku jashtë kuvendit për të realizuar reformën zgjedhore, në kuvend duhen edhe votat e opozitës re për të votuar ligjin, por ata kanë kusht sistemin zgjedhor dhe thonë se nuk janë fasad. Parlamentarët e rinj nuk e kanë pritur mirë marrëveshjen e 14 janarit me opozitën jashtë parlamentare. Rudina Hajdar i mblodhi demokratët e rinj për t'i njohur me dokumentin që ende nuk mban firmën e saj. Absolutisht ne nuk do të jemi fasad e asnjë force politike, as e majorancës, pas e Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. Ne do të jemi vetvetja, ne do të jemi absolutisht në interes të qytetarëve shqiptarë. Unë shoh një diçka pozitive te kjo marrëveshje, që është presioni jon i opozitës tonë në parlament që bën të mundur edhe këtë marrëveshje. Debatet me dyert të mbyllura nuk u kursyen pasi opozita e re nuk pranon të kthehet në notere të një marrëveshje mes të mëdhenjve. Për voton e tyre vendosën dy kushte. Kushte pa negociuesëm për të votuar një draft që do i sillet parlamentit është ndryshimi i sistemit zgjedhor. Hapja e listave, pastaj se si do jetë rajonal apo do jetë kombëtar, ajo mbetet për diskutuar nga të gjithë ne. Ralph Gjoni nuk e kurseu ironinë me demokratët, të cilët përbetoheshin se nuk do të uleshin në një tryezë me ata që i cilësojnë si legjitim. Kam vetëm një fjalë për të thënë, mirë se erdhët në institucione. Dhe si të gjithë shqiptarët, unë bëj pyetjen e natyrshme, pse gjithë kjo zhurmë, pse gjithë kjo krizë politike gjatë vitit kaluar, pse duheshin lodhur shqiptarët, pse duhej humbur kaq muaj kohë. Reforma zgjedhore kërkon shumicë të cilësuar votash ndaj mazhoranca, duhet të binë dy opozitat para miratimit në parlament.
Në disa mbledhje të njëpasnjëshme të kryesisë dhe ish grupit parlamentar, demokratët kanë diskutuar për t'ju rikthyer edhe protestave. Në selinë e Partisë Demokratike është Elda Menga. Elda, mirëmbrëma, a ka një vendim në lidhje me rikthimin e protestave të opozitës? Genta të përshëndes, ende nuk ka një vendim zyrtar, në fakt një ditë pas marrëveshjes mes opozitës jashtëparlamentare dhe mazhorancës ku nënshkrua dhe marrëveshja për reformën zgjedhore, Lulzim Basha thirrri dhe rreth orës 17 kolegjin e kryetarëve. Ka qenë pikërisht në këtë mbledhje ku disa prej kryetarëve të degëve kanë propozuar rikthimin e protestave në 2 data simbolike për Partinë Demokratike, 20 shkurti, dita e rrëzimit të shtatores së Enver Hoxhës, si dhe data 21 shkurt që përkujton edhe ditën e djegjes së mandateve të opozitës së bashkuar. Por ka qenë thjesht një kuadër diskutimesh dhe sugjerimesh nga ana e kryetarëve të degëve dhe në këtë mbledhje nuk është marrë një vendim zyrtar për rikthimin e protestave. Në këtë momente mund të them Genta që zoti Basha ka thirrur në mbledhje ish grupin parlamentar të Partisë Demokratike, po ashtu edhe antar të kryesisë së kësaj partie për t'i shpjeguar fillimisht marrëveshjen e arritur me mazhorancën, ndërkohë ka qenë vetë zoti Basha i cili i ka kujtuar dhe i ka njoftuar demokratët me propozimin e kolegjit të kryetarëve për mbajtjen e një proteste të mundshme në javën e 20 shkurtir, por ende nuk ka një vendim apo propozim nga ish deputet të tjera apo antar të kryesisë së Partisë Demokratike që mbështesin këtë propozim të kolegjit të kryetarëve. Por pas kësaj mbledhje mund të them Genta që zoti Basha pret të tjerë antar më sakt aleat në selinë e Partisë Demokratike ku do të diskutohet një tjetër çështje, është ajo e mbledhjes së parë të Këshillit politik të rënë dakord një ditë më parë pra në marrëveshjen e reformës zgjedhore, e cila do të mbahet jashtë ambienteve të parlamentit në pallatin e kongreseve, aty ku nënshkrua dhe kjo marrëveshje, dhe aleatët e opozitës pritet të vendosin bashkë me zotin Basha edhe përfaqësuesit e tyre në Këshillin politik të reformës zgjedhore, një këshill i cili përbëhet jo vetëm nga antar të opozitës parlamentare, por edhe asaj jashtëparlamentare, si dhe 2 bashkë drejtuesit e komisionit të reformës zgjedhore. Do të jetë pikërisht ky këshill politik i cili do t'i hapë rrugë nisjes së punës së procesit të reformës zgjedhore bashkërisht pra me të gjitha palët, pra dhe me opozitën jashtëparlamentare. Genta. Elda Menga, faleminderit për informacione direkt nga selia e Partisë Demokratike në Tiranë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka një kërkesë ofertë të re për vetëvendosjen. Isa Mustafa kërkon kryetarin e kuvendit deri në marrjen e postit të presidentit në vitin 2021. Një ditë pas ofertës së fundit të vetëvendosjes, LDK-ja ka bërë publike propozimin e saj. Antari i kryesisë së kësaj partie Abdullah Hoti bëri me dije se LDK ka kërkuar kryetarin e kuvendit deri në zgjedhjen e presidentit, e pastaj kryeparlamentari i kthehet vetëvendosjes. Numri i ministrive ndërkohë mbetet 12, vetëm se bëhet disa ndryshime në strukturë. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit i bashkohet Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ndahet nga Ministria e Punëve të Brendshme, ku është integruar sipas marrëveshjes së arritur në takimet e mëparshme dhe mbetet për komunitetet jo shumicë krahas Ministrisë së Komuniteteve dhe Kthimit. Partnerët e koalicionit në përputhje me dispozitat kushtetuese për presidentin e vendit do të përkrahin kandidatin e propozuar nga LDK-ja, tha Hoti. Si rezultati i kësaj marrëveshje deri në zgjedhjen e presidentit, vetëvendosja do të ketë kryeministrin, nën kryetarin e parë të kuvendit, zëvendës kryeministrin e dytë dhe 5 ministri, ndërsa LDK-ja do të ketë kreun e kuvendit, nën kryetarin e dytë të tij, zëvendës kryeministrin e parë dhe 5 ministri. Vetëvendosja kishte propozuar një ditë më parë shtimin e numrit të ministrive në 14, por LDK-ja duket se nuk e konsideron këtë si të nevojshme. Aktualisht nuk dihet se kur mund të ndodhin takime të reja mes 2 forcave politike për vazhdimin e negociatave, por të dyja palët janë duke përballur me një trysni të madhe publike për të përshpejtuar procesin e formimit të qeverisë së re. Në Kosovë është përkujtuar sot masakra e Reçakut, ajo ngjarje e rëndë 15 janarit të vitit 1999, kur u masakruan 45 shqiptar, ishte pika e fortë e kthesës së historisë. Ramshala është një nga të mbijetuarit e masakrës së Reçakut. Në këtë përvjetor ai thotë se edhe pas 21 vitesh drejtësia nuk është vënë në vend. Ndjekim Alberta Hashane.
Sa herë që data 15 janar shënon në kalendar, mendja dhe zemra e Ram Shabanit trazohen nga kujtimet e së kaluarës. Ndjenjen e lumturisë që arriti të mbjetojnë në mesin e 45 të masakruarve në Reçak, ja përmbyt dhimbja për vëllain dhe bashkëfshatarët. Rama kujton momentet kurat dhe burrat e tjerë të fshatit, sërbët i ndan nga gratë e familjes, por t'i maltretuar në sy të tyre, pak metra më larg. Kanë duhet në burin e Sadik Osmanit, në shmijen e Sadik Osmanit, ato e në kanë morë, në kanë rej, në shka këna pos, në kanë do grove burra veç, dhe shka këna pos në gjep, por e letën e ftima dhe shka, në i kanë morë, dhe në kanë quta i veni ku bu masakra, su ku që i këni po, pa zemër, pa kry, pas... Me shpresën se gjithë shka mbaroj, ata ishin nisur drejt malit, por të zënë në prind nga një siti tjetër paramilitar. Na kena mendu që po pështuim, se ata nuk na kanë orë më mbro pa neve. Dhe kur e na shu atë, ata ishin kun të na prit. Unë ku me ikte poshtë, aty në dy shukt me në vro, me në ranë, basi Sadek dhe basi Lut, tani tjertë ka dal dole, i kanë rësaku dhe ka dal dole, i kanë mirë. Ju që sharri dhe pështu? Fotit nuk për dike, ku me ikte të poshtë, ju më kësuju apet që aty të erin mbromja ku më najtë. Jeni shtirë sikuritet? Jo, bashkë, veç me një vanë ku më najtë, të erin mbromja. 21 vjet pas, atë mundon fakti se drejtësia nuk u vu në vend. Dëshmitor po vinë të plok, të deku, në atëri këmë po 33 vjetë, sa di kam pasë e 4 vjetë, su denun kërkush për këtë masok. Të pranishëm në këtë përvjetori ishin mira qytetarë të cilët bën homazhe pranë memorialit të ngritur në nder të atyre që atë botu sakrifikuan për lirinë e sotme. Ardhëm mi vizitu këta dëshmorë që janë për këtë lirinë që për dërshgojmë në sot. Qa të bojmë në atë, do të pajtohemi me këto. Edhe na kena masakrën, mos të folim atëherë, po dhash zoti gjaki këtyne u bo liri për neve, çka të themi na. Imazhet e kufomave të trajtuara barbarisht në gropën e vdekjes, të njohur si gropa e bebushit, i dokumentuan botës të merret që po përjetonin kosovarët. Një ditë pas imazhet të njëjta u pa nga ish ambasadori OSBE-s William Walker, i cili dha alarm për ndërhyrje të menjëhershme. Alberta Ashani, Top Channel, Reçak. Doktoraturat zhbllokohen pas 5 vjetësh dhe një vendim i Këshillit Ministrave përcakton rregullat e reja në ciklin e 3 të studimeve si për udhëheqësit shkencor ashtu edhe aplikantët. Pas 5 vitesh bllokim të doktoraturave për shkak të cilësisë së dobët, ka dalë akti nënligjor për kriteret e reja për kandidimin në këtë cikël të 3 studimesh. Kjo VKM përcakton qartë se udhëheqësit shkencor do të kenë një numër më të kufizuar doktorantësh nga 57 kandidatë që ka qenë në 3 doktorant. Në asnjë vend botës nuk është ministria që përcakton rregulla specifik për doktoraturat, por krijon platformën ligjore në mënyrë që institucionet e arsimit lart të vendosin standardet në varësi të fushës që ato veprojnë. Dhe nuk mund të ketë njëjtat rregulla mjekësia dhe juridiku me ata që punojnë në fushën e arteve, pasi fusha e arteve nuk publikon në revista shkencore. Le të fillojmë të shikojmë ata që kanë marrë titull akademik, që kanë marrë gradën shkencore doktor shkencës, shikojmë që sa prej tyre kanë marrë me të drejtë. Dhe më pas, hajde të mendojmë se si të krijojmë një sistem të drejtë për të zhvilluar punë kërkimore. Të dhënat zyrtare tregojnë se nga 2009 deri më 2016 janë dhënë 2400 doktoratura. E sipas ish zëvendësministrit Aulant Muka, kjo ka shkaktuar dëm financiar, pasi niveli i plagjaturave është i lartë. Së fundmi Muka denoncoi botimin shkencor të zëvendësministrit të ri të arsimit, zotit Oltion Rumbullaku. Atë plagjatur që unë tregova ka qenë një kërkim prej 10 minutash në internet. Pra gjeta që kishte vetëm një publikim në Google Scholar dhe pasi futa fragmentet caktuara të publikimit të artikullit të zotit Rumbullakut në internet, doli që ishte kopje një artikullit tjetër. Alarmante kur mendojnë që ai është zëvendësministër, pasi tha që dakor, po kjo ka qenë një punë e viteve të kaluara. Zoti Rumbullaku ka 17 vjet në pozicion pedagogu, në 17 vjet kishte mundur të bënte vetëm një artikull shkencor dhe kjo artikull ishte kopje e punës tjetrit. Ndërsa Eralda Aslanaj, pasi mbaroi Universitetin e Mjekësisë në Tiranë, u zhvendos në Holland për ciklin e 3 të studimeve dhe na tregon se si funksionon aty ky proces. Mbasi përzgjidhesh, po, me një intervistë e ngjashme me një intervistë pune dhe jo me kuota. Mund të kesh 1 deri në 2 supervizor që ndjekin punën tënde vazhdimisht çdo javë dhe ke dhe profesorin ose mentorin
që është ai që koordinon të gjithë doktoraturën tënde. Tema kryesore është e përcaktuar, për shembull, unë punoj në fushën e sëmundjeve kardiovaskulare. Po pastaj brenda kësaj teme ti mund të kesh edhe liri zgjedhje. Mjekët thonë se nuk ka vend për panik në lidhje me sëmundjen e meningitokokut, por ata kërkojnë që të bëhet kujdes me virozat dhe gripin që mund të bëhen shkastje bakterit të përhapet. Rasti i konfirmuar me meningit dhe 2 raste të tjera të dyshuara kanë rritur frikën dhe panikun në popullat. Shefja e shërbimit të sëmundjeve infektive, doktoresh Najada Çomo, qetëson qytetarët duke u shprehur se nuk ka vend për panik, por familjarët duhet që të tregojnë të kujdesshëm në mënyrë që të mund të dallojnë simptomat e meningitit tek një afërm i tyre, duke qenë se shenjat janë të njëjta me infeksionet virale. Ka një person i cili vuan nga meningiti që mund të ketë meningit, është temperatura e lartë, është dhimbje e kokës, mund të ketë të vjella dhe mund të ketë intolerancë nga drita. Deri këtu janë shenja që ti orientohesh nga ana mjekësore. Natyrisht, ajo që duhet dyshosh ti si familjar për smurin që ke, është që për temperaturat e larta që nuk dominohen nga dhënia e barnave që ulin temperaturën, ti duhet kërkosh pra familjari apo personi vet duhet shkoj të realizoj pjesën e vizitës mjekësore. Mjekët i bëjnë thirrje qytetarëve që kur preken nga infeksionet virale nuk duhet i neglizhojnë, por të paraqiten menjëherë tek mjeku i familjes, pasi bakteri gjen terren të përshtatshëm. Çomo thekson se gripi nuk duhet neglizhuar, pasi një ndër komplikacionet e tij është meningiti viral, i cili shkakton humbje jete. Vetë gripi, virusi i gripit mund të japi meningite, mund të japi encefalite, mund të japi pneumonit virale që janë të rënduara, dhe gjithashtu kemi prekje të muskulit të zemrës që është miokarditi. Meningiti me natyrë virale mund të duket si më i lehtë. Në raste të veçanta, ne mund të kemi ato që quhen meningoencefalite, që janë të rënda, mund të jenë të rënda dhe mund të cënojnë jetën e një personi, ndoshta shumë më tepër se sa një meningit me natyrë bakteriale. Për sa i përket situatës gripale, mjekët thonë se jemi në një situatë më të lehtë se sa e njëjta periudhë vitit të kaluar për sa i përket numrit të prekurve, por qytetarët duhet të bëjnë kujdes me higjienën personale, me shmangjen e grumbullimeve, pasi fundi i janarit mund të na sjellë numër edhe më të rritur të prekurish. Dorëheqja e kryeministrit Dimitri Medvedev në Rusi shikohet si strategji për planet e Vladimir Putin pas vitit 2024, kur edhe i mbaron mandati si president. Ndryshimet kushtetuese të propozuara pritet të forcojnë pozitën e kryeministrit dhe Putin mendohet të rikthehet në krye të qeverisë për të vazhduar sundimin e tij në vend. Qeveria ruse me në krye shefin e saj Dimitri Medvedev dha dorëheqjen dhe presidenti Vladimir Putin menjëherë i ofroi kryeministrit të deritanishëm një post tjetër. Medvedev u shpreh se ai dhe ekzekutivi duan t'i hapin rrugën kreut të shtetit për të bërë ndryshimet e domosdoshme në vend. Disa orë më parë, Putin e kishte shfrytzuar fjalimin e përvitshëm drejtuar kombit për të kërkuar një referendum mbarkombëtar mbi paketën e reformave kushtetuese, pa përmendur ndonjë datë konkrete. Argumentin e reformës e përdori dhe Medvedev, i cili shpjegoi në këtë mënyrë lëvizjen e vet të papritur. Propozimet e reformës kushtetuese duhet të shënojnë ndryshime të rëndësishme në balancën e pushtetit të vendit tonë. Për këtë arsye, qeveria në formën e saj aktuale ka dhënë dorëheqjen. Të gjitha vendimet të mëtejshme do të merren nga presidenti. Pas një bisede kok më kok me Medvedevin, Putin u shpreh se jo të gjitha gjërat mund të rezultojnë me sukses. Qeveria e tij ka qenë nën presion të madh kohët e fundit për shkak të krizës ekonomike në Rusi. Vetëm pak ditë më parë, Putin i premtoi ndihmë familjeve në gjendje të rëndë ekonomike, ndërsa nuk janë larg zgjedhjet e ardhshme parlamentare të caktuara të mbahen vjeshtën e vitit 2021. Kritikët mendojnë se përmes kësaj lëvizjeje Putini po planifikon të sigurojë qëndrimin e vet në pushtet edhe pas vitit 2024, kur skadon mandati i tij si president. Dyshohet se ai po planifikon të kalojë më pas në postin e kryeministrit dhe të vazhdojë sundimin në Rusi. Ndërsa me ndryshimet kushtetuese parashikohet pikërisht forcimi i postit të kreut të ekzekutivit, të cilin Putini do ta ushtronte sipas këtij skenari pas vitit 2024. Ishte edicioni mbrëmjes këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.